Të nderuar eprorë dhe ushtarë, u përshëndes me nderime atdheu! Nderime! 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 Shumë mirë! Shërbeftë atdheu! Me hap rreshtor! Para! Hëp! Shumë njerëz nuk lexojnë dhe nuk e dinë që gradat ushtarake fitohen në dy mënyra, në luftë me rezultate, domethënë mundi me pa edhe në filma amerikane, në filma tjerë, si gradohen pas betejeve, pas sukseseve, dhe dy në paqe shkollim. Në Kosovë, shumica nuk kanë lexuar dhe këtë gjë nuk e dinë, prandaj edhe i kanë fy njerëzit e luftës qysh gjeneral me 8 vjet shkollë. Edhe Bashkim Jashari nuk ka shkollë ma shumë. Domethënë ka shkollën e mesme, mirëpo sot është gjeneral sepse i përket luftës edhe ai. Edhe sot është komandant i FSK-së.